Në Gjenev kanë rinisur bisedime të cilat kanë si qëllim përfundimin e luftës civile 5 vjeçare në Siri. Negociatorët në raundin më të ri të bisedimeve kanë filluar të takohen me të dërguarin e Kombeve të Bashkuara për Sirin, Stefan de Mistura, në Gjenev. Delegacioni i grupit kryesor opozitar në Siri, Komiteti i lartë për negociata, ka arritur në zyren e zotit Mistura në mbrëmje për bisedime indirekte. Delegacioni i qeverisë së presidentit të Sirisë Bashar al-Assad pritet të arrijë në Gjenev më vonë këtë javë. Këto negociata të ndërmjetësuara nga Kombet e Bashkuara kanë si synim formimin eventual të një qeverie tranzicioni për t'i dhënë fund konfliktit, nga i cili deri më tani janë vrarë më së 270.000 njerëz dhe janë zhvendosur më së gjysma e popullatës së këtij vendi. Një marrëveshje pjesëshme për armëpushim e ndërmjetësuar nga Moska dhe Washingtoni në muajin shkurt i kishte shtuar shpresat se do të vazhdonte ndalja armiqësive, por aktualisht ka pasur përshkallëzim të luftimeve në provincat Aleppo dhe Hama dhe në kryeqytetin e Sirisë, Damask. Ambasadorja amerikane në OKB, Samantha Power, tha se luftimet i kanë vështirësuar bisedimet politike. Nga ana tjetër, në territoret e kontrolluara nga qeveria e Sirisë, sot janë mbajtur zgjedhje për parlamentin prej 250 deputetësh. Damasku thotë se votimi është kushtetues dhe i ndarë nga bisedimet për paqe në Gjenev.